Mëngjes së dashur miqë, jemi si çdo ditë tek rubrika e artista juaj. Shiftimin e kam pranë, edhe do ta pyes se çfarë do përgatisim sot. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes Lori, mirë se erdhe. Sot është një recetë si gjithmonë e thjeshta që unë sjell në emisionin e mëngjesit. Për ty, Lori, dhe për Amisat. Atëherë është një file të pule me pesto borziloku. Emri i saj. Dhe unë do t'a shëgjëroj këtë me një salcë urdhra dhe domatina dhe pak makarona flutur. Flutur, ose farfale. Farfale është emri i ujë, nuk ka problem. Atëherë Lori, ja ku jemi, do fillojmë me urdhën me vajin dhe urdhën tutje. Po, do t'jap parimisht vajin. Nxjerr tiganin. Po. T'ja hedh urdhën. Po. Po. Vetëm vaj, si kanë tutje? Po. Ndërkohë që unë do bëj këtë pjesën e garniturës, shoqërusen e filetës pulës. Po. Dhe makarona kozinje. Domate, lutem. Po. Mund ta mbash domate? Po, patjetër. Okay. Pak e ndëllu makaronave. Të e që me janë. Pak vaj, shumë pak vaj. Pesë që të nëzëhetë... Mirë tigani. Gani dhe do skuqim filetën e pulës. Dhe ka koma janë në zire makarona të tutje. Pa ok, mund të më japësh filetën e tutje? Po. Nuk do s'fuqen 100% këtu, se do futen në furë për 5-6 minuta dhe në momentin që ne do fusim në furë të lyra me pesto, ne do përgatisim fundin e salcës me farfalet e akoma dhe pak. Dhe gjatë kësaj kohë është mbaruar edhe fileta. Fileta, po. Dhe do futet prap për 2 minuta ose 3 minuta me djathin mozzarella dhe domate. Dhe domate. Po pa, do s'po të gatë me majdanozën, që kjo recetë është një nga ato recetët e shumëta që janë të përshtatshme për 15 minuta të televizionit tonë. Se fillon Besi edhe 3 minuta ke. Do përbëllohem një ditë. Me kujdes. Se në goma të forta. Okej. Okay. Do të dhe një minutë. Okej. Okay. Bukuri. Prandaj s'ke flokë të shëftitisë. Ja, zjarë.
Atëre, më jep 5 në brociologu? Po. Direkt në furë. Kurse neve do kalojmë për të... Për të mbaruar. Pjesën e... Mbedu të kësa recete. Pra është 2-3 lukë pesto. Dhe jenë një apë për të recete. Okej. Okay. Atere, matë të rrugën qëtë direkt në furë. Si shtash Dori kjoj... Lori, se thash Dori. Për një gërë që ti se vë... Aha, more, miti, ti ndryshoj një emër, një gërë më ti emër i tënë, tha. Okej, okay. Atere, në mbetet të pregatisim domatet. E çuditshme kjo recetë me dy lloje domatesh. Atere, kjo është domatet që ndryshoj filetës. Po? Për arsye se kemi edhe 2-3 minuta për ti futur në furë bashkë me mozzarellën. Bashkë me mozzarellën, okay. Kuptova. Kemi të pak e madanozis, duha që ta le gjatë madanozin këtu. Mund të futur në frigorifer, se më në duhet prapë. Tjo për sotëm, ha? Mund t'a fikësh sotëm? Majdanozën e pas të zjedhur me kujdes, shëftiti sepse erën po e ndjejë. Aha, majdanozën ishte super fresh. Jemi ke bakaronat, atëre... Mos ja edhim të gjithë, se në duhet dhe pak për dekorimin në fëmë. Ba, e këtove, Lori, ke filluar të bësh... Në artistë të bësh kuzhinjerën, Lori. Okay. Do sa një mbi në senjë. Okej, okay. Duhet të provoj pak pa. Makaronën, vetëm fike pak zjarë. Po. Pa. Të sigurohem që makaronët janë... Kujdes. Shumë në zetë. Kujdes. Nga që përdojë shumë sajtë së visojës në shëftiti dhe aronë kripën. Jo, e kam edhur kripë e ujë, shumë që të ashtë të tjenë në regullë. Sa minuta ka kaluar? Tre? Diku të tre minuta. Tre minuta, atë presim dhe pak, dhe i sa të kaluar 6 minuti. Ne dhe imi tu për të vënë djathin mozzarella dhe domaten. Dhe prapë në furë për 2-3 minuta. Okej. Okay. Okej. Okay? Po. Gjashtë minuta kaluar. Shohim se si janë bërë filetët. Shkrije dhe lëngu i pesos. Ja pse na duhet shta rifus në sërish në fund. Dhe 2 minuta të tjera, Lori, ne do jemi tu për të ndoshta mund pytësh, kësa që kemi ka bolë, mund pytësh në jo, ndre kohë që pjesën e mbetur të pesës, mund të edhe ke
Vetë makaronat. Ke makaronat. E kuptova. Okej. Pjatën të tërëm? Po. Pjatën që dhe të ndëshërbim. Mund të leshë të dhe? Do të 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 një më të të Këtë pjesën tjetër e lëmë për filetën tjetër. Pra, kaq në tjetë bollë. Mund të japësh dhe pjatë tjetër në qofë se dhe ne i bëjmë i shërbim të dy pjatët. Pa tjetër. Vrap, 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 vrap. Pjesë e dekorimit. Po. Dhe pjesën tjetër do ta hedhim ke domatja për të thyer ngjyrën e kuqe. Do kapim domatin një këngë. Na mërzitet regjizori se kemi edhe nga Korça. Nga Korça e kemi. Pe Korçë e kemi. Djali më i mirë për këtë. Okay. Duhet që të mësoj më shumë kënë korqarët. Unë të tjedhë një sy. Po, ta qekojmë të. Nuk ka qekojmë. Ta shohim se ka përkënduar. Ta shohim. Nuk ka më kontrol. Shkirë djadhi. Vaj pesës. Të vjen e mirë lëri? Vjen me shësi shumë e mirë. Okej. E një kemi dy pjata, mund të prezentojmë të dyja. Në, atër, tre në pjatët, një bajë ti, një bajë unë. Okej, të dashuam visa, kjo ishe dhe pjata për sot, një fileto pule me pesto borzilogu. Parësisht se ka dhe ta makaronat farfale me domatina. Kjo është një nga pjatat këtë thjeshta me pak punë, dyre në furë. Po. Se burë që është burë. Duhet të pjeki tavë në furë. Po, sigurisht. Të dashuam visa, mirë pafshim nesër. Pafshim.